Për qëndrueshmëri të objekteve dhe siguri në rëshqitje në dhejot, vijen pilonat nga betoni armuar duke u bazuar në standardet evropiane të ndërtimit. City Front, me investitor Rubin Invest. Filon fazën e partë ndërtimit me 5 objekte, 6 katshe, kompleksi luksoz, veranda, C1. Qasja direkte nga rruga kryesore është një përparësi për banorët e kompleksit. Lokalet afariste në përdhes të orientuara nga rruga kryesore bëjnë që banorët të përjetojnë privatësinë e tyre në kompleks. Me parqe, sheshe të gjelbruara dhe lodra fëmijësh. Gjithashtu qendra e rekreacionit dhe sportit, kafe-baret dhe mirëmbajtje afatgjate të kompleksit, 24 orë ujë dhe energji elektrike. Gjithnjë duke u bazuar në standardet evropiane të ndërtimit. Një banesë, një vend parkim. Një banesë, një depo. Etazhet nëntoksore mundsojnë arritjen në këtij standardi. Lidhja direkte nga bodrumi në ashensor nëpër 6 etazhet lehtëson komunikimin e banorëve në secilin nga objektet. Lloj-llojshmëria e banesave, si dhe mënyrat e pagesës me këste, bëjnë që çdo njëri nga ne të kemi mundësinë që të jemi pjesë e City Frontit. Banesat me sipërfaqe prej 50 deri në 160 metra katror ofrojnë komoditet për secilën familje. Arkitektura postmoderne, duke ruajtur dizajnin tradicional në kombinim me atë modern, ofron komoditet për secilën shije. Mbi të gjitha, pamja e qytetit të Prishtinës nga ky kompleks e bën të veçantë. City Front, midis Prishtinës.